Mirë, në vim, jo vetëm për atë që ka ndodhur në OKB, por edhe mbi zhvillimet më të fundit në politike dhe jo vetëm në Kosovë, do të zhvilloj një bashkëbisedim me zotin Efail Maliqi, kryeredaktori i gazetës zviceriane në Shqip, kantoni 27. Zoti Maliqi, të përshëndes, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, kolegë Iliat, ta ju shikues të nderuar të Euronews. Faleminderit. Të lutem një koment mbi përplasjen në OKB midis Gërvallës dhe Gjurić. Temat duken gati-gati të zakonshme, të përsëritura madje. Serbët diskriminohen, ndërkohë nga ana tjetër qeveria e Kosovës duket se nuk e pranon diçka të tillë. Thënë shkurt atje çfarë pam në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, se këto përplasje, këto zënka mes dy palëve, mes përfaqësuesve të Beogradit dhe Prishtinës, lirisht mund të themi se sa janë larg zgjidhjes së problemit të Kosovës mes problemeve, domethënë të serbëve dhe shqiptarëve të Kosovës. Nëse në një sall 5-6 meta nuk mund të mirën vesh dy palët, atëherë shtrohet pyetja se si mund të mirën vesh në një distancë 500 apo 600 km mes Beogradit dhe Prishtinës. Thënë shkurt që kur ka nisur seancat e Këshillit të Sigurimit të OKB-s për Kosovën, mund të themi se ballafaqimet më të nxehta në Prishtinë dhe Beograd kanë qenë dy të fundit, ajo me kryeministin shqiptar Albin Kurti dhe presidentin serb Vučić para 6 muajsh në Këshillin e Sigurimit të OKB-s në New York. Dhe dje mes shefës së diplomacisë kosovare zonjës Donika Gërvalla dhe ministri serb Marko Đurić. Përderisa Donika Gërvalla ka thënë se Këshilli i Sigurimit të OKB-s se Milan Radojčić është vrasës i kërkuar nga Interpoli, me të cilën ka pirë kafe edhe ky ministri i jashtëm i Serbisë Gjurić. Jo vetëm kaq, Gjurić nga New Yorku ju qoi selam shqiptarëve në Kosovë dhe diasporë që të mos e votojnë Albin Kurtin, sepse sipas tij Kurti shën gjithçka që Bashkia Ndërkombëtare ka bërë në Kosovë. Dhe çuditërisht këto akuza përputhen, janë identike me ato të opozitës kosovare, që duhet duke sikur koordinim. Këtu vetëm një gjë nuk është ka bie, se Serbia po e mëson opozitën kosovare, apo opozita kosovare është ka mëson Serbinë. Si gjenë të ndërlidhura këto të dyja, zoti Maliqi, pra opozitën kosovare me qeverinë serbe, me Beogradin zyrtar, me qenë se hoqje paralele? Ndoshta nuk kanë ndikim as njëra me tjetrën, por shifët vetëm se e kërkojnë kokën e Albin Kurtit. Vetëm kjo është e përbashkëta. Zoti Maliqi, edhe deshta këtu të them se kur i dëgjon serbët, duke se profesuesit e Beogradit në Këshillin e Sigurimit të OKB-s e kanë shëndruar, e kanë bërë si një shesh Hyde Park në Londër, sigurisht që qenë ndo njëherë atje, aty është një vend ku dalin njerëzit, bërë shumë të dëshpruar, aty fyhen, shfryhen, propagandojnë. Edhe se si formë terapie. Këshillin e Sigurimit është ka. Po, dhe për të gjitha këto ju është përgjigjë mësë mirë tja dhe gazeta prestigjioze franceze Le Monde dhe ato të përdeshme tjera përëndimore kur kanë shkruar së fundit se Albin Kurti e vuri me sukses në kontrol Kosovën 100% veriun e Kosovës, i cili ishte okupuar nga Serbia për 20 vjet pas çlirimit. Zoti Maliqi, më intereson që di opinionin tuaj përsa i përket veriut Kosovës. Vërtet, planet e fundit qeverisë Kurtit, kryeministrit vet, kanë qenë të suksesshme, sepse duket se ka dy anë të medaljes. Për së brëndshmi interpretohen si sukses, më së shumti nga ndjekësit e majorancës dhe nga ndërkombëtarët si veprimet pa pjekurat, pa menduarat, pa konsultuara mirë. Madje është krijuar një perceptim se kryeministri Kurti po i prish punë Kosovës me këtë marrëdhënie tensionuar që ka me ndërkombëtarët. Në fakt, Albin Kurti po i ndreq punë shqiptarëve në Ballkan, sepse ka një vizion të qartë. Po, atë thash. Ruhet sovraniteti. Po, ama me partnerët që janë aq të domosdoshëm për vende të tilla si Shqipëria dhe Kosova, duhet i mbajmë raportet e mira apo jo? Po. Natyrisht duhet vazhduar vazhdimisht, por sa i përket çështjes së Kosovës, vitet të fundit, sidomos këto dy vitet e fundit, strategjia ka ndryshuar në arenën ndërkombëtare, sidomos nga invazioni i Kremlinit në Ukrainë, dhe tash edhe ndërkombëtarët kanë edhe interesat e veta me Serbinë. Herë pas herë këta e ka dëshmuar edhe vetë ambasadori amerikan Christopher Hill, që herë pas herë i mshon mbrojtës Kosovës dhe flet në favor të Serbisë.
sepse synimet janë që edhe Serbin ta kthen ka veti, sepse është një lloj vije kuqe mes Rusisë dhe Bashkimit Evropian. Dhe kur është fjala te aktivitetet e zhvillimit përgjithësi, aktivitetet e qeverisë kurte janë përmendur edhe në raportin e fundit të OKB-s. Kundër tjera, shefi OKB-s Guterres thotë se qeveria